Që të e kena bërë flogë Ju kam thënë në një story që do të bëj një bashkëpunim dhe pikërisht kjo do të jetë videoja ku unë do të bëj një super bashkëpunim që nuk e kam bërë asnjëherë më parë, sepse përveç se do të realizoj këtë grim tek vetja ime që është shumë kreativ, do të shndrohem paksa si një siren, gjithashtu do të bëj këtë look edhe për tëftuarën e videos së ditës së sotme, e cila është Katerina dhe besoj shumica për jush e një, sepse nuk ma merë mendja se ka ndonjë vajzë aty që nuk e ndjek emisionin e Katerinës, shije shtëpije në TV Klan. Njërën sinqerisht, kjo është dita e tretë dhe më kulminantja, dy ditë njëherë kam kërkuar për materialet, sepse në Shqipëri është shumë e vështirë të gjesh materialet kur ti do të kryosh një look shumë kreativ, sepse nuk ka, por ama si përfundim, disa gjëra i kam realizuar vetë. Nora edhe unë bëhem vonë, kështu që do të bëj bazën e make-upit, ju e dini se si bëhet baza e make-upit në kanalin tim kur kemi video kreative. Dhe ja ku është baza, edhe ideja është që ne do kombinohemi të dyja me Katerinën, që s'paru kullaj do të pasqyren, ku Katerina do jetë ke nuancat e të gjelë brës dhe të broqelit, si që është vajza ke fotoja, kurse unë do të bëjt versionin tjetër me Leila edhe Rose. Po vazhdoj me këto të Bionicut në numërin 206. Sot po më duke si kur doja provi. Në që jam suar u bëra ko, bëj me i kap vetëm ke vetja. Edhe gjë ka që kreative, nuk kurse kam bërë këtë tjerët, se s'më ka kërkuar ndë një që të bëj diçka ka që wow. Edhe sinqerisht jam në sikletë. Iku dhe kjo. Do të vendos këtë highlighterin Sugar Rose nga Makeup Studio. Iku dhe highlighterin. Për pjesën e poshtë me të syri do vazhdoj me një laps të bar. Do përdor këto paletat e Revolution. Do vazhdoj me këtë Leila këtu, që lexon ekskluzive. Tani unë po e lë me kaq këtu edhe shihemi tek studio. Ja ku jemi tani, si që thash, do shihemi ke studioja dhe jemi me Katerinë. Fillove! Jemi me Katerinën edhe jemi në gjysmën e punës. Unë dola kështu dhe imaginoni tani rrugës duke ardhur deri këtu, edhe pse isha në makinë, mora shumë vëmendje. Ngeli njëri pam pa. Po pse jo? Pse jo? Unë dua të shihoj njëherë ato gatimet Katerinës. Hajde. Si e bën? I hani ju ato gatimet se gjithmonë këtë pyetje kam. Dhe nga që nuk është se bëhen për të gjithë. Po si e bën? Nga një çik. Ose ndonjëri bëhet i mirë të thotë mirë se ose sigurisht që i ham. Në fakt gjithë na pyesin çfarë bëni me ato ushqime në fund dhe ka pasur pyetje i hidhni, ne jemi habitë, si mund ta mendojmë që mund t'i hedhim. I ham. Nuk e di, po ndë një herë kur e shefa shumë nga ekrani. Janë shumë të kërë. Ka pa i nepsi. E kjo është qëllimi. Po. Mirë, ma flisni për më për ushqime. Se janë ti? Nuk për në marë. A të marrë një gjë? Të marrë një gjë. Në fakt një dyshtë dhe kështë borosit dhe së të në bëjaj. Që borosisin të një? Borosisin. Si më në marrë një pizza? Si të doni? Si më në marrë një? Si doni ju? Edhe pse ke pizza në bëdis, që e kam shumë. Sot. Ku doni të borosimi? Do të flaqe? Unë se di se ju i dini këto të dursin. Unë jam shumë e suflaqe, se a ka ambitja. Në vedi unë dhe shumë suflaqe, më ndohem. Po si ka mundësi që rrë elegante. Të përmbahem, sepse më bëhem gjithë puqra. A i vaj qelë unë që i bëhe, normalisht, po... Nuk e rezistoj do të suflaqe, së nuk e di. Edhe kur jam smurë, do më thënë që kam në e gjëpë shumë, të si jam mirë. Gjithë më.
kërkoj një sulaqe. Edhe bishi si bëhet mirë. Ue. Direkt në gjallën. Ti mbaj aty, jo mos e hap shumë kaq. Kaq. Po, mi se i kam në dorë. Jo s'ka gjë. Vetëm mos më lëviz. Brava. Normal, po. Po, si gjë. Po na u prish kjo pastaj se vëdot më aty po e kishën. Po, më duhet të dë përshëm nga e parë. Ashtu, ë? Kjo ishte një ide shumë e mirë. Shumë bukur. Bukur? Ashtu e kam. E në thajnë bukur që është të zonë. E po ne përbëjmë ndryshë, se a nuk e kam të pjesën që ne bërë me rjetë. Ato, këto janë guaska që ti me nuk i vesh këtu? Ku vejnë ato? Ti imbanë të? Atë kam frikë. Po gjithsesi edhe në qofse nuk dalim, ka dalë shumë bukur kjo. E po që dhe thosë është brenda në vesh, ti s'ke bërë t'i gjë për brenda në vesh. Hape? Në si në zito. Ku i ka është? Dhe në gjeci vetë. Shep? I duke të nuk e dhe në të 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 Hajde më laj. Marë në e kanë nga eksperiencë. Në me se iqen, po. Ato dzizat me thonë drejtë, nuk e di si do i heqësh. Në me se iqen, tani mos e tronë bërë farë. Nuk të le të i kërështë. Në në duesh. Pa të dhja në ngërë të këtë në bashkë. Iko. Ashtu rrë? Qyqa, qyqa, qyqa që e gina bërë flokë dhe thë. Qa eksperimenti kësë? Së kësha bërë si herë të shumë. Edhe s'ke për më. Gjëra shë. Do bërë shumë Katerin. Qo së do lajmë kolajt? Ja, si në janë, ja. Po të lave, hajde. Po së në vaska e shumë. Ta Marina. Të kruj me letër zëri. E jo, Marina, po sikur të kishe marrë ca pupla, ta kishe vendosë brënda në vesh. Kupla, po zovu që do me peshku. Ja mi që në qaj kështu si lup, e që ajo, ajo që ishte ke vishja se gotës që ishte si pukull më duk mua. Më duke që i s'kon bje i më asgjë. Më duke si kur po të rullop sa më mbrë. Se ke vap ti? Fik e kondicionere. Vap, po nuk e ditë se nga që bëjt pak në në ndaj e ndaj. Po ne qas kemi he e dhorë këtu lake. Së fazhë e angrë në. Sot më duket sikur po bëjmë videoklip. Tamam. Gradoje. Nëse. Petaj çfarë para çfarë? Çfarë profesioni vështirë ti? Çiqë do të thotë çfarë ke. Ja ku jemi tani duke bërë fotot, edhe ky është luku i Katerinës. Yes. Ky është luku i im. Edhe ta dini sa jemi lodhur. Po ta dini se sa do lodhemi për të lar. Çe era llak ka këtu, domethënë ju nuk e imagjinoni dot. Se jemi me llak nga kokat e këmbët gati. A na duke mi shumë bukur. Po, edhe ka vënë që nuk është futur nxitza. Edhe në vesh. Po. Kemi dalë shumë bukur ama. Po. Shumë bukur. Edhe mua më vjen shumë mirë që rezultati doli mirë, se ju thash në fillim që sot më duket sikur po jap provim, edhe isha pak shumë në ciklet, me qënë se nuk ishim takuar herë të tjera. Seriozisht i kishim? Po! O, zot! Jo, jo, po, sot u takuam edhe dola në përfundimin që okej, çdo gjë shkoi mirë. Jep, shumë bukur doli, edhe mendoj se edhe fotot do dalin shumë bukura. Po. Nëse edhe në Instagram na ndiqni, dhe do të shikoni aty perlat e Antilës, mund të nxjerrim pak të Antila? Se Antila asnjëherë nuk do të dali. Dhe unë uroj mos kem bërë zhurmë me këtë dung dung dung, se sot nuk jam ajo youtuberja që jam këtu në shtëpi dhe ju e dini, un po dola nga ai ambienti im. Ah, ke dal nga comfort zone. Po. Edhe, edhe po. Por nëse kështu. Por nëse u do t'ju lua aty dhe do na shikoni pak duke pozuar, kështu më duke bërë si interesante që nuk bëj kurrë, si të dini shumë mirë, po. Po gjithsesi, na shihni edhe të nxjerrim edhe këtu disa nga ato perlat që do të shikoni edhe në Instagram. Je shumë të unaza. Po ti shihni se ka të rënë një punë. Ne po shihim atë martesë ku të të
Tani e mbyllëm, e çmontuam Katerinën. Kemi shumë punë për të bërë tani për heqjen e ditës. Po. Vetëm se po më vjen shumë keq në fakt ta heqë të make-upin. Se u lodhëm duke e bërë. Ishte shumë e bukur, u kënaqa shumë. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit ty që pranove të ishe pjesë e videos. Edhe ndiqeni Katerinën çdo ditë sepse me të vërtet të kënaq në emisionin e saj, kështu që ne do të çhemi prapë së bashku tek video e tjetër. Mua.